Cila ishte tallavaja aty tek takimi i madh që ne bëmë në Skënderbej. Këngët më të bukura shqiptare. Në fakt unë nuk jam aq modern sa ti Dritan, sa sa uh, Albana Vokshi për shembull. Nuk jam. Juve jeni shumë modern. Ju jeni shumë modern, dukeni që në portret që uh, jeni për revistën Vogue. Nuk jam unë. Unë ja këto kam. Këngët popullore më të bukura, këngët qytetare më të bukura shqiptare. Ndonjë këngë italiane, ndonjë këngë uh, tani më të dalë nga moda të uh, kohërave të arta, këto kam.